musafir, që e pari krani, që të ullësh, por ti nuk bënë më përzime dhomat e tjera. Jo, duhet t'ja që këtë dërë shpinë, islamit dhe mi. Burëm, kjo është e jotja. Qka të dush hapë, qka të dush mbyllë, qka të dush putë mrena, qka të dush qitë të rjashta, nga se unë, e slem të nefësit dhila. Ta kom dërzu nefësit, shpinë taj me ty ta kom dërzu. Ta shti qka të dush ba, ku të dush ndrysha. Andaj në qëmë se duke kemi, antarë të familjes islamit, ju veç antarë, por një bashkëpjesmarës në regullimin e shtipistu, nuk do të ketë mundësita regullon shtipin tonë. Pra ndaj, po kam frikë se plët dhe musliman, islamin e kanë musafir, e nderojnë po, po si ku se ndërën musafirin, për dhe matë tjera nuk kemë për të më falë. Pra ndaj, aspekti i jetës e përditshme, në qëfar dhe lehin sfere, dhe në nërmuar, ndërështë të nuk është, endë i përshirë, endë ndërështë nuk është i përshirë nga ndikimi i islamit. Andë ne kërkojmë që ku islam, që ka orë me te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të gjitha rrafshët, të jetë ai që vendos se ku do të rrinë kjo dalin, që amë në ullë, ku do të rrinë kjo tavolin, ku do të rrinë kjo, ku, si do të duket kjo, të gjitha këto duhet t'ja hapi në dyrë në islamit. Kështu bënë asfak të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Madje, a shumë interesant dhe ndërmuar, se nga hapsira e madhe e ndikimit që gëzën të islami provokoheshin edhe ata që nuk ishtë musliman. Andaj ndodhin me tine që të vjen njëri nga që fukë të jahudin që s'kishtë e besur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe erë të kush, erë të Selman e Farisiu, radiallahu ta'ala anhu dhe i thad, këj pejgamberi ju, dërë në përpërzirë. Nuk ishtë mësu ata që ku përzirë i kush në gjithë shka. Këj pejgamberi ju, në gjithë shka ku i përzirë. Po i mësën në bëhë, qëtë të, po i mësën qëtë të, bëndë të që ta provokën të Selman e Farisiu. Po Selman ishte edukuar në frimën e islamit, e din të që një në islamit. Andaj të të ashtu të jahudi e mrejfin edhe ma shumë i tha, ala nuk i din të sona përzirë kjo. Kjo që pëndim ti, është shumë pak, ato me të kalëzumë, ala që ka përzirë e njëve, për ta shgëmy dhe të kërajmë që hirën tjetër, të lutë ma, në zonë se kësa me drejse nuk mund është me i shvendus nga qëllimi t'yre. Andaj i tha, një vëtëm ka të përmanti, për i dërguar nga përzirë dhe në nevojnë kërë krim që është duhet me për jotë. Ka më kështu i ku më ullë, edhe që të me nga përzirë, apo? Pra ndaj, kjo është islami. Pra ndaj, ne, përmes në islami, nuk bëhemi ortak me islami. Apo, ti një ndim tonin, ku një ndim temin, që është të si kësi ortakë, pra ja? Na përmes islami nuk bëhemi ortak. Asë përmes islami nuk bëhemi partner. Asë, ja. E qka nga përnim islami, nga përnë rabë? Rabë të Allahu të zëgjën, të cilin nuk levizin, nuk jecin, nuk ullë, nuk ullë asën, për esën me lejnë e zotin së tyne. Allahu që të qëllërë. Pra ndaj, duhet islami të ndikan dirin këtë mas, që të nashë ndërën në rabë. A dhe një qëka është me kërë rabë? Jo, nuk është një kërë një burgosu. Jo, rabë për të shka special që në ndështë të vetëm kena një, po së në karama për e të. Andaj, thash në islami duhet të ndikaj në shumë aspekte. Mi po një aspekt që kam vendosë sonë dhe me përmen, ju në pika në gjata, por që të qeni debat në mesin tonë, për të ardhën tonë, të shikojmë sa ahlo val islami po ndikaj në këtë rritim, që në e nukon si duhet. Por ndaj, e devi rëzë ndërruar, ndikimi islamit në edukatën e besimtarit, në edukatën tonë, është me të vërtet një qështje parimore, themelore, duhet që të silemi si musliman, duhet që të kemi një edukat të një muslimani. Kur them duhet të kemi këtë, atëre me këtë fjallë dhe ndërruar, bie ndesh, apo rënon, duhet, rënon të gjitha ato dilema që dhëtë dikush, unë e sëmënë me ndërru, unë jëmë qështërë, apo unë jëmë qështërë që pësu gjithë mërë me mërti, unë jëmë pësu gjithë mërë, ta është në islami nuk të vetë, atë mund është jasë mërësh. Apo, aty ku ka kërku islami të nërësh,
Munësh me ndru, nëse Allahu Gjellewala nuk e kërkon asë kërë për të mundësive, a në qovë se Allahu ka kërku me ndru, munësh me ndru, dhe duesh me ndru. Në qovë se Omeri ka ndru, pëse së të rojmë në dhe ti? Apo që se ka ndru i për Mesudi, gjithë ka ndru, dhe ka ndru me të madhe, pëse së munë mune tjetër me ndru. Andaj, Abdullah ibn Mubareku ka thonë, ne muslimant kemi nevoj më shumë për edukat, se që kemi nevoj për dije. Apo, nëse dije ka nevoj din disa njerës që t'ju dhejgjë njerës. A kemi nevoj në të gjithë këtë gjemi që jemi, me i din të gjithë dhe regullat të fikut? Nësë kemi nevoj. Janë 3-4 vejtë që i din këtë regullat dhe hapësion të tjera. Mirë po, a kemi nevoj të gjithë në me kur të edukuak po? Andaj shikoj sa bukur ka të dhjetë Ibn Mubareku kur thonë se ne kemi nevoj më të madhe për edukat, pse që kemi nevoj për dije. Djetarët islam kur thrasin për këtë edepin, këtë edukatën, mirësjellën, për kthesin dush, thonë se kjo i ka tri fusha të rëndësishme. Do ti dush në kur edukuar në tri mejdane. Dhe qita këtë mjëdane kanë kodeks të caktuar të si dhe që dush me kontin e atë fushë. Loj pari e depi në ndërruar që të ka përmen djetarët është ma i rëndësishme nga të gjithë. E depi i besimtarit në Allah në Zogjet. A jemi një të edukuar së duhet më Allah në Gjendevara? A jemi të sjelëshëm në raport me Zotën Gjendevara së duhet? Dikur shtërë, po që është duhet me kuri sjelëshëm Allah? Tërbjene me Zotë Majeti, a ki tërbjene me Allah në Zogjetë? Po ne po të përmeni tri pika dhe menore të kësaj fushë, që gjdo kush për një pastaj të matë vetë në ti, se a është një edukuar me Allah si duhet apo jo, apo nga njëra e jemi të pa edukuar, pa tërbjene me Allah në Gjendevara. E kena ndërëndje, që ti jemi pa tërbjene me Allah në Gjendevara, do të jemi të edukuar me Allah në Gjendevara. Dhe kjo edukat tashë në kalëzhe që ka përshim, njeri tërbjeni i edukohu me Allah që ndëvara. Djetarit njëri për tajmë në Gjozirë Rahimullah thënë se edukata me Allah në Gjellë Gjellë u i ka tri pika themelore, si kurse cekën. E para ka thonë të kujdesesh për komunikimin të në mëte. Në nësë të në caktu në vëzën të ndëvuar, ne komunikojmë Allah që ndëvara, kemi raporte me te. Andaj, në këto situata, asilësht me Allah që është duhet, për shemë, në qëpë se Allah të begatan, të e Allah në begati. Kur të e Allah këtë begati, a din më silë me Allah që është duhet kur të e këtë begati? Kur Allah që në gjelalu të spravar me në një spravar, a din që është duhet më silë me Allah kur e të spravar? Kur Allah kërkën për ti e një qëka, a din që duhet më silë me Allah në kërëj të kërëj të diqka? Kur ti i qënë Allah në diqka vepra i jepë, a din që duhet nga qënë të vepra? Qëta këtu ka regula? Unë, pa të përmajnë me një rast në shemën, po kam qëmë dhe të me thonë, thash, namazën të është që e falem, apo këtë namaz, ku t'ja dhamë këtë namaz? Allah o të zëgjënë. Dhe të një ishte një dhurat, pe i robëve, dërzuar kujna, Allah o të gjithë. Ta shpara me ndaje, ti njësër kime shku në takit me një mbret, me njëri të madhë. Dhe aji ka me të gjithë një punë shumë të madhë. Dhe përbohëm t'i shërbime që ajta vanë t'i kodena t'i mja qënë i hendijin. Dhe mja qënë i hendijin. Sa kujtohë është për hendijin që të mja qënë i hendijin? Shumë kujtohë për këtë, si ta kam kjesë, sa kujtohë të qëka me madhë. Edhe këtë, pastaj, të lashe ki me e gjithë mas pare i lojnë e njëzë. Kur të gjithë pas taj, që është një apështjelë, problem, gjithë qyshë si e për atë një bo. Pas taj, kur të pështjelës, kërkan me ditë se, a thumë atë, që është du të mjallon, a me të rëtjallë, a me të dhjullë, apo, a të me për njerë një hapë, të një mjallon, a të mjallon sekretarit dhe, ka regullar të, su njerë të që është dushë. Dhe mu është a e prisht? E prisht. A një pas ka regula të komunikit me tjerë. Nga mozë më të kërështë për Allah që në gjerarë në mundë. Qështë e këtë dërzumë Allah të gjerë? A i të thonë, prete! Apo? Apo a i të pështirë mirë?
Яка дія, ти по пошару зараз не здвиг, чая фільмом ти фільм це сорт що гаранці. А ми дочка чого гаранці? Але Бог я вець які, я приєдні тети. Паш сиш пор, комеш да є дія. Продай, лез не говор. Аллах уже до джелелу, всім базалеч на камсу не пора. Ну кшикар, шум, не лой не дія. Чка появ тяти? Бо шикар, не мнюрен чуш появ. Kjo është prallohë më adhëm të shumë. Pra ne si kurse ka prallohë që në vojda për punë në kurbonit. Allah nuk i arrinë. Apo gjau ku i soj, as pishë, i soj, për rritin dhe jetinit modhe, lukë modhe. Kjo si bënd të kalohë që në vojda rëndësit modhe, soshtë modhe, mishë, kështë më rratë. Jo, laki një nalë nuk të të vojmë i ndu. Allah do që ti ndërzot të vojmë dhe vëskurisë. Kështu Allah dhe kërka. Nëse kjo është dukat me te. Prandaj, loj pari dukat së është të sikuj, se qysh po komunikuj më Allah që të gjerëgu. A jemi përputhi ma që zotë i ka kërku. Nëse, si kur së darë vëtë me mërë kërë Allah që të levojnë, për sirën e mirë me te, pakun ma shumë, se që pakun për sasin e malë që t'je e pati. Që një shemë në kërë, para të zotë i të lezëma një shemë, shumë praktik dhe shumë ilustruës për këtë që po flasëm ne. Një mbret është vendos me nërtu një gjemi. Dhe kur ka vendos me nërtu e mirë një gjemi, ka ndalu popullin që të japin që ka një qënë për gjemi, ka ta është krejt që ka ka për gjemi me kur pëtina. Që në fund të ameritan gjemija e me he mretin. Andaj nuk ka një kërkush asë me për ujë, asë ushqim, asë pare, kërgjë, kërgjë, komplet ka dhe me kur pëtina. Edhe, ka të murdëm, dhe ta është mundur të gjamia dhe ka marrë e për vete. Në atër, mreti për shërondën të gjamis për vjetë një melojke, për javshim e për në ti dhe për javendus e për një plakës. O ndër për shajtë. E për një plakës është për këshmu në gjamiët. Po që të trishmu, po i thira ta që i ka angazhmu dhe po i thak, a i sigur që kur kush i që që s'ka pas qasë? Sigur ti mi shumë se dhe ka pas të dënim, edhe me ndasht i kush s'ka gëzoft. Në regu, të të ndër. Bjerë në ndër dytë për sëri, e shesë të përfshinje të emni i ti në gjemi dhe përshku të emni i ti i një plakës. Për sëri shqetsuar, tretë pari në vej, me që dhe nuk ti qa ka për të fjarë. Në atë në tretë, i tiftuat edhe emni i sajtë. Sa va kur qërë, kur dhërë që të tuat plaka, dhe në mërështë. Kur ti një të mreti, edhe mënyrën që shëtire, nuk është bashkë lentë, po më prezentu. Dhe i thënë, qëka ke këti për këtë gjemi? Dhe të kërgjë të e këmë, që kërgjë më së më kërës në avë? Dhe të dhe insistën më rejti që plaka të të regonë që farë ka përë. Dhe të valë lojë kërës në po. Dhe të vetëm një ditë, duke ka lëtë për atë kulturëve, një kali, apo gomarë që përde materialin e ndërtimin, dhe ishte lidhë për litari dhe nuk mund të darin të kuj ati të ku vje u vita. Dhe për hatër të Allah t'i afrova kofën me u vita. Dhe mori, me që me ku të shturmove që kofën e ku ma fru? Dhe që ka që ku mua? Dhe si duke ty Allah t'a ka pravu për këtë afrim se ke pas për Allah, nësë në përshkak që në pas përshkak temit, Allah më ka fshirë jemi. Edhe ka vëmru që të fshirë në emni për asaj në gjemi dhe të dosë në emni kësë e kjova. Në kërë e tjeri, me në dukat me në gjëtë leo, e pranën më shumë se që një kujtë pa tërbije. Nga se me bu njëri për një punë, jo për Allah kjo pa tërbije, dhe i dhe tërshmë. E më shtirë që është për Allah, kjo është për dukat. E këtë për dukat, Allah në gjëtë leo nuk e të. Prandaj, këtu në aport e me Allah në gjëtë leo, e po t'i me të dukuar, kërë në diqka për Allah, e tjetë për Allah, për mbyshe pa e depi, nuk është e depë me Allah në gjëtë leo, kujtë për i ka të tërbro. A nuk është Allah që t'i qdo që për njëve, për këtë arsujë për të më të Allah e shumë pa tërbije njëri me ushtirë kinë se Allah nuk për të qëka këtu me në vërë. Kjo është për edhe që duhet në mërë mëllë me të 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 dhe qëpë se zemra këthejet në dokun tjetër, atene kjo është patin bje me Allah gjendë dëvojnë. Kur ka mundësi zemra mundësi të kënë Allah është? Qe ku ka mundësi? Allah
unë me boni punë. Apo, dhe të kam rrugë bëja, dhe që të ti e përnë këtë punë, unë të shpërblejnë të dashë. Unë të shpërblejnë të rinë dashë. Mirë, ti kur ke pranu këtë punë dhe me këtë për Allah Gjallahu Ala, në moment, më ndëgjën se dikush në është ta ka mundësi me tja, pak ma mirë dhe pak ma shumë, në qovë se shtekë këtë punë. Që se zemra e të këthejnë me këshmila të kush më pak më shumë se Allah Gjallahu Ala, kjo është materialia. Kush të pak më Allah Gjallahu Ala, e me nduti se dikush mërët me të paku ma mirë se Allah Gjallahu Ala. Sa njerë, për shambu Allah Gjallahu Ala, u thamë, praktisë të këtë haram të avokët, nërsa ta tjerë të dojnë, pane këtë haram të avokët, dhe dhe Allah kjo që e kjo dorë ma mirë, disa njerës të dojnë ma mirë një zëtë dorë se dhe havatë. Ato në havajtë në gjenetë, po gjenetë në nesër, ti që avokët, ma mirë një ndoqë të një haram, haram për një ndore ka. A është këtë bimë Allah Gjallahu Ala. Rëndaj, duhet për njëri që ka do është me feju një grua. Edhe normalisht, e kur do me feju, duhet me do në fjatë njëre, ju në shojnë. Po, në ke përqyë përshka të familjës, në ke përqyë përshka të djerët, në ke përqyë qështu. Aja ka do është me provua njëzë, aja ka për një meve që, në mërë, fjallime të rëndëm të parafesa. Edhe i ka thonë, mirë që për një vëdëm mu, për kur gjësë mëne, apo, qka është një motre jeme, këdrejti. Dhe pas aje ka thënë këtë, ka fëllu me shumë, ka është aje. Aje ka thënë, së është aje kërkun, apo, për të është e me këshurë, ku e ki zemrë tjeme. Kasi i ka thënë, leu së adep të, me lë të fëtë të. Ti shëkoni sinqer, nuk ishte këtë i koratë. Pra daj që zini sinqer me Allah Gjallahu Ala, se dëjmë gjenetin Allah të gjë, krejt botra ku që më në thimë, se mirë është këto e mirë është atyre, s'këthejem i kur, nga se na kemi lidhë marveshën me Allah Gjallahu Ala dhe jemi të këthejmë me të matja. Mirë për momenti ku në fëllë më këthin djathas, se mos këtu ma mirë, mos këtu ma lerë, mos këtu ma kësu ushë, mos këtu, atër kjo është një pare e dukot me Allah Gjallahu Ala. Parëmëndaj këtë që, qka thot i më ka i më rejkohë në këtë një shambur konkret të kësoj për edukatet një njëri në namazë. Kur ndohë kjo përkon? Thati më ka ime Rahimullah. Kur i namazë, i para Allahu të zëgjerë. Apo? Dhe tashmë, Allahu të ka qenë dire që të komunikështi me Allahu të zëgjerë. Allahu kur i namazë ti, po prej për ti, e rrugë janë, une të afruru ofër me. Qka po tërë? Dhe është parëmëndej, Mbreti i gjithësis, Zoti i gjithësis, po prek për ti e qka po dalë, ndërshë ti ke qumë me dikun tjetër ato. Ta dhe me kajmë Rahimullah, këtë në gjanë të dhe shamë. Dhe të paramendën i njëri, o dhe këtë shamë shumë një sotë i përdeqëve, që na dhe me kuptu, se qysh i bjerë në raport më Allah në gjithë. Ta dhe me kajmë Rahimullah, dhe të paramendoje, atë kjellon mund të madhë që të futesh të një mretë. Të kam posë mëra, të ashtu ku kërëtorë, ku e ministër, apo? Kje vëtë mund të madhë se e kini nevoj të madhë për një adhëm. Po të edhe pas mund të madhë për me hitë taj dhe për me atregu ofertën dhe të kërkizën që e ki, të ashtë hitë taj e për falë që ka kiti. Të të përkaj për Rahimullah, vetë se me thonë që farë kërkizën i për shka ke hitë disë e shku këtu, po të ti fillan me shku sa të pijin e mire paska, e sa dozën e mire paska, dhe me këshuron është, që edhe këtë sa e bukur kja, a i pëtë prendë, të kalon e fatë caktumë, se të e nuk është nek me i taj. Dhe me që ti i taj, dhe në moment kër ti i taj, po këshu, punë thjeshtë, po shikaj, në to shka po vazë, në to qështë njerëzë mërë kërin të kalon që e dëmarë. Parëmënda ti të kalon që e dëmarë, Dhe Allah u plenë nga rogë i ti me thonë, oa Allah, falu se ju hitë ti që të ma falesh dhe të shërbesh, apo? Dërsa, kur Allah u plenë nga rogë i vetë, e ta që ka më të që më dhe përpara, njëri shikën me vazë dhe njës, në të pijat, me menë shpërhanash, sa mirin mjenë kur dalë për namazin, kur shkaj atje, kur për i kështën, apo? Këtu shvendos janë pëndë, platë dhe me ka ime rëmullar e pashë më të që të përpara. Dhe mos në e që kja zemër, pasi që i dërzuar Allah që ndërmora, ti dërzuar të antikuj tjetër. Kërse zemër atë ndërmuar, nuk bënë sejtë si kur se bëllë. Ki po bëllë, ty e bënë sejtë, të ne përë të kur pusha dhe përë, zemër nuk është shtu. Zemër a njërë, dhe për kajmë Rahimullah, i herë bënë sejtë, për Allah o të të gjerë. I bënë sejtë, dhe nuk e ngritë kërë shukë, të se
sejës nga sejështja. Kur, diri sa i thëtë Allahu jo më në të jam në ngritu, se ka më po amë të shumërin. Që ata në ngritu. A para mërët musliman e ka vëndu zemën para Allahu të dujen, nësë të vresht i ka më nash kush më ja pashku në të jekë në kush të ja pashku në Allahu të në marë. Mi po të njerë, ja kush zujnë Allahu që amë në lojnë. E kjo më të problema. Allahu që në vala përmen se shejtani njerëzve arrin të ambushmenin për haram dhe për të shmonë në rrugës Allahu të zërë me qëka duke i friksuar me fukarave. Që kjo është duke armëve shumë të fuqesh për shejtani. Apo, jenë këtë mund, po haram, apo desu për një Allah. Apo, jenë mere këtë kredi këtu, haram kredi, apo jetë ma kurqa, tut, friksan me fukarlëk, ja i duku mu lë fakër, Allah dhe, ju friksan me fukarlëk, sa njerëz, sa të bujnë harame, për shkak se i tutën fukarlëk, i tutën se jesi keq, i tutën se jesi kështu. Allah, në gjene me dalim me vajnë e këtë mërë, kur ka arë Allah gjene edhe për në sigurat, Allah kur fa tashtë, ose në vëni shejtanin, s'ka thonë Allah ju premton pasurin, e s'ka thonë kështu. Nuk është marveni që edhe me stjetës Allah, që Allah të pasurin, në zërështu, ku shpret nga Allah që si të edhen një haram, me e Allah mi amur gjepa me pare, kryi ka kequtu marveni që në Allah që të gjerari bërë. Po, bereqit i vjen, urtore, vjen më stërë, mirë po Allah kur ka thonë mos e nga një shejtanin, kur a ju duhet me vërfrin, s'ka thonë Allah më zogjen se tash, për i nëte shejtanit, apo, unë, ju pasu me juve, Allah s'ka thonë qëta. Qërë ka thonë, Allahu ju garantën se u afari në shpërblen. Po, që të ka garantën. Në qovë se Allah në në gjenë, Allah të farë më katën dhe Allah të shpërblen për punë të mira. Rëndaj, marveshën të manon që në vare në kashë që në qovë se lënë këtë punë, është amë në kitë venë, se haram këka, ta është këpja Allah të presë, gjithë të kip, kur më thirim, një punë të të qëtë njëtë me pështim punë, që të s'ka më veshë. Ka mundë si me dojë, po në qovë se zvjerë, më si qëmë, e se sërë të tërë me Allah është me bota, që më lekashë, jenë të bëha kemë e kujstojë, po së një dhe me zemër, të rësëm, për Allah e lëshë shë një punë që zohë, a njësë po kërqë. Apo, që s'ka më veshë. Allah që të vëllë është të vëllë, si më ka thonë vëllëti, korejshme të mekës, kër ju ka thonë se, për i si vjerë, s'ka më me ardhë padak në mekja. Mekja është për njështë e pasër për besimtarët, prej këti viti, nuk ka më ardhë njështë më që të besimtë në gjëndë e vëllë. Kjo problem është, se pakësuat turizmi, apo pakuat dyrat, Allah që të vëllë dhe, ja e i vëllëdhine amërë, inë me lë mushrikune në gjestë. Ojë që imi besuar, paganët i dhujtarët janë të dytë. Fela ja karabu, mes që të në harame, pa dhe ami i nada. Mos gabat të janë që të jafrojnë ata mes që të harame të pas të viti. Ta shtu të një kuti shkërmën e jara më regu, të përnej nërë këta se këta kemi tyra të qëmë në pëtyre. A në jam të ashtu në zëmën së pare, Allah s'u ka përtu bëllë, kush me ditëm për këtë qështje, zirë të përtu bëllë. Kur Allah ja u kanal turizmin me kalive, në orë, në haqë, pitonë omë i e s'ka, veç musliman ka në orë, ta musliman s'ka në pare se të atyre, e po me o qenë ty në pitonë në mashon, s'ka me o qenë ty në. Allah ka thonë, dëgjerë sotë që thonë, nëse e kemë kërzu zemë në ato që në vratë që kemë përveshja. Allah u thonë, në qovë se, korejshë i thonë, në qovë se keni frikë nga fukarëllëku, se ta është izolohet me e kemë, apo, fesa u fërë, Yughnikum Allahu min fadlihi insha. Allahu do t'ju beqatën nga pasurit e ti, qëfë se të, s'ka marveshje, qëfë se s'du, ju në, nuk du një me prit, apo shtot, aspo shtot, për me isë marveshje. Marveshje është dryshe mes njëve dhe mes Allahu që e në gjerë. Andaj duke të më zbërmuar se, njeri ju duhet të kuptar, se qëfë se ti e rëzotuar Allahu që e në varë, se zemra ti do të mbetit e përkushtuar Allahu të zogjenë, dhe e dërzuar për Allahu subhanu më tëre, atërë gjitho ofertë në mësore, qëfar dhe t'je qmimi i soj, por në blogarit të prishës e raporte me Allahu Gjendevala, është pa e dhe, pa të bje me Allahu Gjendevala, me prishë marveshën me Allahu dhe me në shumë marveshën me t'i këtë të tërë. Sa dhe që është, qmimi i soj e të. E jemi të edukuar sotu këtë të tërë.
Kjo është një çdo kush punive duhet të ditë. Edhe treta që ka punë nga e tebi është me Allah xhelahu ala që ti ruash raportet e mira me Allah kur Allah xhelahu ala ti sprovon. Nuk është e detë me Allah në dhe dhe nuk është e mirë me Allah xhelahu ala nga mi kanë thua Allah që është më një problema. Nuk është këtë. Nuk është e detë. Prandaj, shikajte na duhet me mësu këtë të mirë e këtë punë. Na duhet të edukohemi nga pejgamberi i Allahut, dhe fatkeqësisht sot pedagogë, edukatorë të muslimanëve janë bërë njerëz që imamë kanë Davidin e Morsin e Gjiktaj kanë imamë. Dhe fatkeqësisht na kanë edukuar në një rrugë të materializmit. E kur edukohet pejgamberi? Merë në Kur'an dhe përcjellë edukohet me pejgamberin e Allahut që kanë bërë këtë rrugë. Po të shohësh çuditë. Nuk ka të këpërgëmërë të Allahu Gjellahu Ala kërkesat të posashme për një që ka të saktuar. Por ka një loj prezentimit të ankesës ndërsa i ardërzojnë qështën Allahu qajnë për qatër. Po të këtësia që nërë në vëzë ndërruar se në dimë se Allah është gjithdishëm, apo? Dhe dimë se Allah është urtë. Mirë përme që dhatë, halo, kemi fritë t'ja ndërëzojmë Allahot që është të tërseshtë. Une, po du me ofësirë dhe me në dishamë në konkret për drejtimo. I përdo të sënë njerë dhe ma herë. Tash, që është e aeroplanet? Esu një shumica për neve, një një në aeroplan. Tash, ti në aeroplan kur t'hyp, i bjanë në mojë që ja ndërëzojmë vjeshtë, sigurin tonë, jetën tonë e pilotën. Po vatë një metër një kush për të hypë, nartë atje, edhe ti një amësu, kjo është besim shumë i ma. Pse e besëm? Ja se, thushtë, ata që e kanë regullu, e kanë testu, e kanë provu, dhe ta është për në masë testit të tyne, shlinë muna më një për të janë, të po? Thirë, i amësën, sa ata që e kanë maru për mënet, nartë dhe këmë mënet, nartë. I thërë të sove, a një që shumë i sigur, mi a dërzu vetën, mi regulli të vesë istome, ka loqët e ora, me që ka 10 metrë nalë, me posë do më mytë, jesë mytë nëse i besojë nëse më ka që nalë, pra që i besojë atë. Na, problemi që të është. A bërë Allahu dëmë të kujtë? Ja. Loqët e ora, po a dëmë të mire në përbëdë, nëse ka thonë pejgamberi më shërë u lejse, i lejtë e keqë e nuk është të ti. Kur Allah të nësë pravon, kur Allah të vetë nësë pravon. A fillone me bimë se në këtë sprovë që Allah në e ka dërëmë, qëfar në qofte? Allah më të marë e këtala, po dëmë një të mirë me nga dëmë. Dhe me shimë unë aspekt në të mirës, një me shimë unë aspekt në të keqët. Sa tip një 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 pasë, ka qenë nga ta që një janë përgjigjur lutje, janë përgjigjur doatë. Dhe njerës që kam pas të vëjë, kam shku taj, kam vëta Allah për këtë, a e ka rrëtë, Allah e ka rrëtë zëtë. Në fund tjetës ti dhe ndërruar, sa ti të vëka si është dhe mu, i ka usi. Piti ti i ka thonë, lutë Allahun me qëru, të kitë për një rrëhatë e mone, lutë Allahun ty për të këtësy. Shikaj që ka thonë sa ti për të vëkasë, e nuk është hara me lutë Allahun të këtësy, kjo halal është. Po shqipeni këtë nivel të tërbijes me Zotin, që kjo më në të zëneve? Dhe të vëllahi, caktimi i ti për mund është me i dashën së sy tërbijat. A më ka quajnë, ajo është i dashën jam, ajo ato më ne e duopë, andaj ato që e ka caktu për mund është me i dashën në së sy tërbijat. Kjo është nivel i nëllë të tërbijes me Allah në të vëllahi. Andaj, edhe situatët kritike kërinit, kë është? Bindje ati. Sa ato që ka Allah e ka caktu për te, e ban që ti dërzohë të Allah që e ndëvale, edhe situata ku ty duke se këllini në këmirë. Shqipane këtë rast, dhe të ndërruar. Ju këtë në gjukë, Musa a.s. a për i faraonit. Musa a.s. për i për i faraonit. A ke faramëndu në erë, këtë në me qenë pjestari kësaj u shtrije të Musa a.s. Allah më thënë, Fëllëmë të tëra e gjemërën. Posa, qa që është afru, qa që është afru, faroni nga Musa me e ka,
para me nejtë ka kishë me i bo me ka, jenë taku me sy. Të ra e gjemaat me dy partë janë pa me zveti. A, për kanë qenë? Ka dhe ashabë muzan dhe dhe në dregunë. Ashabë të muzan, në nëzënë. Në nëzënë pëse, se për pa ka qenë dreti, ndërso pas ty dhe ka qenë faraoni. Kuj ka shku menja ashabë të muzës dhe kuj ka shku menja musaut? Që kjo rëmë të rëbiri në allonë që dhe vare. Musa ka dorë në tregunë, o nëzni, po qysh ka mundësi me nëzënë faraoni, kur nga pe faraoni për i të vatë me një? Apo? Ti sëtë një punë, ti sëtë e përri se këllisht për njëri, apo? Për njëri ma, a ka mundësi me të mund kërë, me kur i kesh pa, po për njëri një. Stara, ti për Allah në gjendë vale për dhe, nërsa Allah në gjendë gjelalë në për të arra, për vëllatë. A dhe i Musa, dhe Musa nuk dinte, a ka dit Musa se kur vishë, a ka pas Musa në shpallje, se kur të vishë të diti Musa, para kësoj, ka me ndu me faronë që kja, ti ki mirash me shkrok ditit, ka mu qenë dit, a ka dit Musa në këtë para prakisht? Jo, vëllatë. Që aty ka marrësh Musa se të të mirash shkrok ditit, se ka dit me para. Andaj Musa nuk ka dit qëfar zidhje dhe nga do, për e ka dit se ato s'ka me në ato. Qëfar dhe të kuat përdo që dhe vare? Ti ishtë i bindur se Allah u atë mund që e mërë për te, dhe t'ka sëmërua Allah u që dhe vare në të tlerë. Më së kuptar ku për rabi Allah se Allah u që dhe vare të tjeli pashë për dhe qëka. Jo më të kja me njëri ka me atë mund për Allah u që dhe vare, s'ka për mira, ma shumë gjuna se për mira. Mirë po, janë zirë një punë, një cëla është dhe janë. Njështë të kam posë barqë dhe përkarë koha me këtë borësën nga të shtyre një borësën. Falë një borësën. Këtë mirë që e ka përë për të Allah, që ka të Allah që e levare? Ne e në mërë mirë se këja barësën e jeti. Ti i këtë mërë për tonë të kam e të me të barqë, barësën një janë, nështë tjesën barësën. Kështë në gjenetë. Nështu që Allah ti në bërsh, ti ke sakrifiku, ke bo për Allah e mënu, ta është që vjeta kërkon, jo kështu. Ti e si bërë për tjerë, që ose ke luftu e e me rru për tjerë, ta është kanë shtinë punë të tyne, keqër, sa i shumë njerë dinë keqër, që ka bo në ku kesh, vjeta kërkon po. A marë që ke bo për Allah që në vore, por të ka së prahu për momentin, me prahu si që në të Allah nuk të bërsh. A ne Musa e zëmë tha, kelle, së në nëzëm kur, qështë në nëzëm? Kella, kur së në nëzënë? Shikore Musa nuk po thotë nuk në nëzënë, se më ka thonë Zotë i komu që ditë. Kjo është shumë interesantër. Ska di që farë zidër, që ka thotë një në me i Arabi. Nuk tjo dhe ka jam sy, me që ditë i se që ato me më dhëtër. Andaj nuk kupi koratë. Na këse për që dojmë, nuk di që farë zidër komu, nuk e di, po e di që ato se më rrë, më qëteti. A gjire më dhe s'ka posë shku, kur e bëjmë në sa, pas ka pas ka shku në gjera vata së ndirëse. I po vëllaj, a gjire ka qenë me të vëkull në lonqën dhe vala, ma e edukuar me lonqën dhe vala, se shumë në këtë doktor shkete që ka të kushe nga 20 vjetër. A s'ka të shumë, e ka në mëjtë disë shvetine, Ibrahim e të samë dhe një ato. Ku për ale këtu? S'ka lonë për Ibrahim e të kam, Allahu e mërë kemi adha, Allahu ka urmë, ka rume kërë që nështë. Ka ona të rëllosë në bukë, shka ka dushtë. A dhe sa është ne fuqishme, ti këtë përgjimam, ku dushtë ne? A Allah ka dushtë, po Allah ka dushtë. E u këri puna. Ola, kështë provel jetë, svinë, që e rëmë tjetë një edukuar me zotë ti të një këtë shkallatë. Allah më nuk mu. Allah u gjelë vala, nuk më bënd që të dështoj nga se anë ka spërru. Me dhe më në qëmë se sile i edukuar për balë zotë ti. Ne këtë spërru, Allah u gjelë vala për në këtë. Ande këto e ato që duhet të kime parë që të nërruar në edukuar të këtë balë gjelë gjelë. Në sile të në balë gjelë gjelë gjelë. Duhet këto i stramet të ndikar. Po i stramet të ndikar që ne e ndryshem pak a gjendën e jetës tonë. Ta është ditë je, i nga kur të ti shkati e shkati, ta është po akti në mozë pak për në obligën, ta është agjerim pak për në obligën, i po jo këtu tjeti kufizu vetër, po është ndikaj në këtë rrash, dhe në ndryshem kuptimi, qasje, djenja, që dhe që? Duke filluar nga raportet tonë me Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe e dyta nga edukata është që ti me të edukuar në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Këtu edhe këtu ka shumë ders, për që ti fjallë për atë rrë. Edukata me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është që
ndjekim rrugën e tij. Ta ndjekim sunetin e tij. Të jemi në udhën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në barbesh të hudejbjes, Allah këtu shambu i bani, i këna që ka në që njëra, në shpesh atë thamë, mërë e bani shambu, që i kemë u një herë, apo? Edhe mërë dhe me qatë shambu, të që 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 shonë me kongë, të që shambu dhe. Më në me përzim jetën të në nga se këta shambu s'ka marrë me da mush të të tonë, ka në me në tre që jetën tonë. Para më ndëre, po në shkot marrëshja u dejbjes. Dhe mrena se marrëshja është se në qovë se një musliman vjen për Mekës, u e musliman vjen të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, atërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka për obligim me e këthyr Mekën. Qysh? Një musliman me shpirë në të mëjim për Mekën, po vjetë me tine, pejgamberi për jo të rëzën që falë, që e ka me rënë e hala, se ke një rëjë falë e hala. E ka në shkru, pejgamberi me ka në shkru. E ka në shkru atë në ajtë, s'ka bismillah Rahman Ibrahim, bismillah. Rahman Ibrahim, s'ka, s'ka. Asë Muhammed Rasulullah s'ka, sa që e një kanë kur se pëshin. Pejgamberi me ka në shkru është e, që s'ka një kështë në rëzën, kanë që të bërë Rasulullah. Ka në gjishtë vete ka shqipë. Kër e ka po meri që apë ndohë, ka shë meri unë, që e njerë si ka në rrota, një të arë njështak, ka shku të pegamës në kaotë, ja Rasulullah, a i në lona në hakë, a i në hakë, po në hakë, a i në qëtaj që fortë, po qëtaj që fortë. E pëse në me prëndut me kur ma tullë, pra ma se ma përët se këta. Ka thonë pejgamberi sa kështu ka për Zotin në këmë vuhë e në mëtë. Po mirë s'ka, në me shtë për kjartë ashtë të kështu të këqy që mirë i bëthëm që pejgamberi në zëmë. O dhe një, në të simptoma të njëri, në s'ka pasë të vete. Ka shumë të ka Bubekri edhe ka thonë që është të shumë. E Bubekri i e ka thonë për gjithë e njësi përse Muhammedi sa sërë. Po që i ka thonë, njësë një këshirë për të dohë. Njëri që i lenë shkurta dhe ti kërë e shkëtina, e po kërë deci lenë gjurë. Po, e po me këtë nga hëmë, ku ka shkri lenë që të që një hëmë të mos një kore më këshë në kërëcoshë. Kur se ka shkru, që ka shkru? O mërë dhe djela për të rëllanë, mas në kore, e ka këtu se së shdash në pegamet është. Ma Allah ka pas për gjelëzizit, ma Allah ka pas për gjerë kristore, se ka pas për të nje, a se ka pas për pozit, për kur se ka pas, ju ka në dhimë ma musliman, qysh a i vjen, musliman me mjerë, s'munem, për ka pas për hatër, për tiri të ka pas. Më gjithat, as tu më fërdojsh për i thot për i gjerë dhe pëse. O meri, kur u halife, thot, që ka një dhe, që ka një edem me për i gjerë dhe pëse. O meri është më halife dhe thot, ende une do punë një kryu special, një gjenaj special, do punë, do gjerim një kom special, do sadakaj kom special, do namazon një kom special, për s'ka një këtu? Jo për shpërim të kalohë, jo. Po vreqë për shka këtë punë, në është Allah më afarë, pëse i thajnë kudejnë i pegamerës në pësatë? Që ka këtë dukonë? Këtë mirë është, që ishë mi dhëmë të ati pëse? Pëse i ka që Allah për këtë njëri? Na mi dhëmë pëse? Da i edukon të pejgamberin sa se përdo dhe që kur vjen fjole ati, kur vjen unë i ti, kur vjen gjurë me ati, qatë i me qitë kona, po për vjen, kaj që për vjen në lopo, për vjen në qysh, qysh muslima, ti që të qitë kona. Si e ka në shkru pejgamberin më ati në ruar, që ka, si e ka në shkru më meshe, me më kore ishte me i kësë, dhe pëso s'ka qitë përra, lene po që në të në të mihrama për Medine, s'ka me po më rësi vjeta, s'ka me po qamë, kek ti nga Mas kësaj, kësaj marrëshë e lojka ha? Inna fëtah nga letje fëtë ha kubina. Ka zbri surja fëtë. E ke nështu e ke kubo ka. I qëta është me po që fërë me qëtë edhe në të janë. Dhe s'ka është punime dhe gjysë që në lejë. Andaj, nuk është të nëbihi me pejgamberit së sërëm që kërë nështu të të njëti. Por të nëbihi edhe edhe për që të respektuat dhe gjurë Muhammedi sallallahu alaihi Përse që është të bjafës më të kujshëra. Dhe e treta, që duhet të ndikon islami në edukimin tonë është të rëbija jonë për mall njerëzve, për port me njerëzve, duke filluar për vendri të po jo me që i patet në fornë sa të por, e me që nga file, e me pasu sërën në aspektin e jashtë të po, por të rëbija dhe në raporteve të prendrit, po si të mirë me ta, asë tof, mos me thonat,
Musa në samë kalim ka loqe, në ole për njerës, ka thonë, o Zot jam, o Allah jam, ka thonë. A ka thonë, në njëri që t'je dërshonë. I ka thonë loqe në dëra Musës, është në një vend që të shkolli veqo. Kër shku Musa t'je ka qenë i përloj, ka su dhe t'vumën, i pljohë brena atje, kur kush që gjallë, pas të dërkuj ka thonë, një njëri po vjenë, po vartë në dhumë, edhe po e ushqenë me të tjetë. Par Musa të reqe përloj tjetër, një pljohë po qyë, po së përkuptam se. Atëherë, pas të dërkuj, thonë, po vartë, Allah nuk ka qyë të ti, ka u zërë që pëtër. Pse? Ta Allah nuk di që ka për qitë mojnë, ka me këqyri sa të mojnë, nuk di për që e të tërë. Atër përshka kësaj në Allah Gjellera e Këtorësë. U ejse të karë një vëzhjeve, u ejse të karë një ato që i ka për men, i dërguar i sose me amë, i ka lonë sahabëve, ku të vjenë haqë, që ose keni mundësi, që të kërkonin nga ajë, të kërkonin fare të kalohë për juve, e lëpni për ti. A që gjithë sahabë, po i dhëtë ashabëve, kërë të kani, thuni në të fare të kalohë për juve. Vindir s'ka pas pasu një karë, me të kërku haqë, e ka në nëra fatë dhejnë një urën, një me lida, të s'ka pas para për vërë. Qëka o kohë se këtë ti, ka qeni e duku me tonë në tijelë. E ka respektu shumë në mërë. Dhe i tërbije me nërë. Këtu du të me ti ku ishtë nërë? Tërbije me papër. Tërbije që në është me njështë të vjetër. Tërbije. Ka thonë, për nga meri së nërë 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 Nga respekti i diku që e konë dhe Allahot është në respektan një njëri që është plakë në islam, konë barë. Një kimi ju ka zbarë, apo, e respekti ju ndaj ti është respekt dhe Allahot, të gjithë është. Se ku që është të thjeshtë dhe Allahot? Gjithë është të respektu në djetarë, të gjallarë. Nuk është të rbije një muslimani, apo që të stethë për këtë taleme, për këtë taleme, kështë e ka qëllua, kështë dhe një, kështë nërveshe, Kërë kjo duka që një duhet të silën një ashtu në thjetët. Me që ati ulemat e vjetër të eshë, edhe me ulemat e kështë e kohë, gjithë morë. Djetarë do të kjerë në smekë. A ne ka thë për nga meri sasërë, në kështë me njëve që nuk e mdërësën dhe nuk e ndërën djetarën të një në tishëm. Që në këtu e ndihime të këti ishtë në më njëtë të përdeshme. Në njëre për shambullë, Ka kalu vitit tëra, e ka fiki jetën e vetë në shërbim të islamet. Ka ka bukën në mesirë, vjen një kushe dhe thëmë. E gjumë si letrën e thjeshtë për të kohë. Andaj, sa kemi në nga njerës që e në qimojnë dhe për një fatë kecështë dhe nuk ka respekt për Ebu Hanifën. Ose për Imam Shafirë, ose për Imam Malikën, ose për Imam Athejnë, e që të rrallë. Pse? Në të përta s'ka dite, s'ja ka qëlluaj. Këtë të bimë dhe nështë të limonë vati. Këtë ditë t'ja ka qëlluaj, ka s'ja ka qëlluaj. Ti mund është provetër të në mërë një mëndim një djetore të që të qëmë një qëka tjetër. Ma të s'ku zërë këtë zgjeraj, s'ja ka qëlluaj, s'ka po s'ka ditaj, s'ku në rallë. Pi ku e ke marrë këtë tërbije? Kjo sërë tërbije së në ditë qështu. Nuk është e dukate një muslimani që të dhe të problemat qështu. Këta zdi, këta zbarin vesh, kjo hoqë është i shtitur, kjo hoqë është i pagun, kjo hoqë është... Kështë ka hoqë të dhe të dhe Kjo është tërbije e njëri që e ndjenë. Muhammed e sallallahu alaihi wasallam. Daj, ishte ome dhe këtë rafë, kjo është tërbije që do të kemi. Tërbije me Allah, tërbije me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po tërbije me njerëzit, me prendrit, me njerëz më të vjetër, me ulemat tonë, me djetarë tonë, të kemi respekt të posaqe për ta. E se Allah e lëvni, ku e ditë me qëka e ka fituat? Ti në është të ke pasë rast, apo të ashash një hoqë, një djetarë, Të ndëgjesh për një kanë vetër për një aspekt që në është e prezentën të petë në ti. Po ku e të nësot njëre ka që të nëndim për të Allahë? Ku e të ndyrë të sot njërë që në zupi fjallë në ti dhe Allahë për një për të njështë në gjenet e të zdi për këtë punë? Dhe pëse mirë më të punë? Parëmënda Imam Bukhari u Rahimullah. Ka qeni detyrun me folë për të transmitur së hadithit. Nga se është dash me folë për ta, përshka që duke folë për ta ruhet hadithit. Dhe këtë ka qenë Bukhariu, kushë ka qenë Bukhariu, i cili 20 erë gjatë natës u quaj ka vezë në qirin, që i ka ra mërë në që ka në rritë, shkruje, zbatë me lënë dinë sa vasë e harraj, 20 erë gjatë natës e ka prish gjumën, për adit në pegëmëri së vësër lëpë. Që që kënjere dhe zë ndërgot, kur ka fërë për sotë të zbëtusë, dhe pëse Bukhariu është shumë i butë në nërësim të zbëtusë nuk është, asit,
subhanallah, Allahu na fort dera. Po flasim për do njerëz të se ndoshta i kanë vendosur ku në xhenetin ai apo mund po mirë me ta. Ço ti na bëu ka fal, i rin xhenet e na po vule për ta. Edhe po vule për ta se duhet me mbrojt hadithin si çore. E ti çfarë sot e ke çfarë për ta? Çka mbrojt historia e ti që se vjen për ti, çka mbrojt? Kush do kanë ti? Përreth se rënohet historia më tepër. Pije, pesha e dietare të vojës më tepër. Apo sëngohet ai, sëngohet ai, sëngohet ai. Kush ka mbu pastaj kur po sëngohet? Gjithkush e kupton historia më çuj duhet, gatërave që duhet kështu më radhë. Dhe nuk është në interes tonë që të përputhen në xhallah. Nuk është në interes tonë që të na çmuan në xhallah. Nuk është në interes tonë që të ofendohen, të akuzohen, të shpivit për ta lëkur, edhe që të ndihmë për atë çka, nuk është në interes tonë të ftosim kësh për ta. Nuk është. Ja se qofse ata vin pas ty në kurdo që vjen shumë marrë të kamara o vjen. E të mirë dhe dukot është njëri të mirë ma që i përket. Dhe që në këtë rrasë edhe me ta më dume edhe në kurdo vjen. Ka ardhë njëri të këtë djetar edhe kur ka ardhë të kaj e ka qenë njëri të vetat kuqën. Ka prit rrënë kur u shkuaj që njëri që të atë të kuqën, kur ka shku ka thonë në hoqë, o të ti qa nuk nërëmi që njërë, ti është që është të pikë vjetë, por s'u i faqë me me të vetër. E njërëve të sëshkërë. I ka thonë këj djetore s'ka pashtë, i u gjithë me e këtë është me të rëmi e mirë. I ka thonë, falë në kurë, a ke luftu, fila në luftë, a ke marë pesë muslimatë, të ku ka qëtë e muslimatë, për e mërë. Muslimatë në kësire me sipër. Të një vëna qashtë, pata këtë tonë dhe Filan venin, pas taj, në luft e rrëndës, t'i ola. E filan venin, a e ke shiru, t'i ola atje. Thët, Allah të zohë, ka pështu për teje, pa pësimtar të këti veni, e t'ati veni, e t'ati veni, këtë dy neja pështu e për teje, apo smut e kur mund. Mi bo në qka, e smut nga gjurët e me pështu lojë muslimat. A s'pate kut me rove që ti muslimane? Apo, a s'pate kën me e prezentu keq pasë muslimane? Sa kemë njerë që duhet me i bosht me gjurëm të në gazel, luftoj këtë din që të natë e ditë. Qatë me njerëzi që të ata me i bosht, me apë i bosht në kërë, në një tjetër me i bosht. Vanë me sa për të në muslimanit të. Dhe një po që të rrugë, në rrugë, ti me të rrugë, ti me të kudesë, kjo është në përket neve, kjo është për në të kërë, në ka kërë shmarë me këtë punë, ka kërë shtetë për qeshtë, ka kërë në këtë punë, në nush me këtë hajë, mos nush me në shërë për të Dhe ka meni sasë të pikonë e modere, përse ta, bënë e këtë kone, vejnë le me gjithë një qësë s'ka, ka bënë e këtë, bënë e atë, ka njerë e sula, më s'po që a kur që fiksojnë, qka me po? Ka thonë, nëse s'ki kur që fiksojnë që kur që me po, su një një më kërkut, su një e pare kërkut, bërë që kërkut, su më në shkur që me po? Ka në s'po, ku më s'ka me shërë si po. A mund me konë projektin i të tërmone, s'moj minim Po s'pa ku projektin i të temër që une me lejnë Allahot ku është këmi e shabë në posta. A mund është qëta për e me po? Që muslimat mos më dobele edhe 1 mm ma shumë se ti ke për një fjallë. Për e qaqë mos me ushtu në gazetë muslimat, a mund është të me po? A mund në qështu me qenë dhëtë? Që kja të mija, që kjo e ndikimi i dini që do tjetë në rapë, praktikisht raporte me Allahot e Ndërvala, raporte me Muhammedin sallallahu alaihi sallam, raporte tona me cjelta, që kjo islam këtu të ndikar, po me prejt islamin këtë fush për të lëshme, vëmë këtu pa, po për ka dhikë këtu, se këtu tani këtu të me ta mund që mundën të poshka pa ka përta, se duhet të përmi, a pa me ta thikë ka pak i natë, e këtu duhet ka pak e na, na së mundën mund të rusë, na që ashtu të jemë, na jemë shqipar, na së mundën mund të rohë, na jemë që ashtu të na gjemë, na këtu, na, u shkaro që islamin të rëmë të rohë. Apo, ndaj, Po, po, me i natë e pa i natë. Me i natë e pa i natë. Tu i shtamë të si mu sa përpiso në shpita. Jore, ti je i zotik se shpije. Qatë për qenë, një qatë për qenë, qitë për jashtë, se e ti që bajri të bërlogë e kom shtu mrena, po më dhejnë me gjujtë, po duhet me gjujtë. Duhet me gjujtë për jashtë. Nga se, fatë këtë seshtë, në prahën e i shtamë të i në orë për shumë bërlogë. Në orë për shumë bërlogë. Ja unë e kohet të përblok, a i të përblok, e ti të përblok, ka njës me ava njëra shumë. Në konë veç njëre që i pas rast me përblok e tjerë s'kan, të që është parfim i madhe a u përë, a me tonë kërë e kanë ka i strast, Allah bajri të përblok.
Rani përdojnë dhe ti ku i gjujnë krejt, edhe rinë në pasë. Rinë në pasë të këndërshojnë islamin që ajtë të ndryshojnë jetën të. Pra ndaj në të ruar, këtu e në pika dhe mejtore dhe kusha që ne duhet të tentojnë që në vazhdimësi të përmesojnë. Nuk e i lejuar se për thërë të fillim islamin të ndikar në atmosfera, për të përmesuar raportet të unan në raport me këto kusha, të edukohemi me Allah Gjellera, të mbiri me Zotin. Të edukohemi me raport me pejgamberin së rëbaba së rëshë. Dhe të jemi të edukohar me vetë vetë, të sjeshtë me vetë, e të vrejtë në fjallë tonë, sile tonë, raportet tonë, që se kështëmojemi, të përmëshim se të përshuar pozitën e islamin në zakonëtarë. Por që se e lërë islamin se përra mosafer, më zara këtë fjallë apo, që se e lërë islamin mosafer, e dhe mosafer veç i ka rritë e ka. Qka të qitë që janë, qka të qitë shpërë, a i s'mut në zgjidhe, të zgjidhe, apo? Pra ndaj, nuk duhet kështë islamin me endostik, jo, por duhet të tërtojnë pak ma e ndryshën. Unë e lësë allonë më përë që islamin të endryshën një të tonë. Të endryshën kuptimën në qasjen të ndaj në qeshtë të caktuar. Dhe i përmjësën raportën në Allah që bëhuarë. Të bëhemi rabë, mësa në këtë fjallë, rabë të edukuar dhe Allah që bëhuarë. Rabë të edukuar dhe Allah të dhe vetës. Kështu me të Allah që bëhuarë. Dhe kjo është me i tani primat që duhet të miremi. Para se gjithasht që duhet të marë fundira. Kjo është kërësoria që duhet në këtë kume. Allah në shpire për gandjen, edhe për sabre të ruar, e lësë Allah në mandurës të i farë për vatë tona, sikur që lësë Allah në mandurës që në bashkan gjithë mund në të mime të vajrë. Dhe kështu si kështu në ka të buar vam të në mërës që të në të vanë, Allah në gjithë në vana në shërqin e atyre që kemi qenë të edukuar me ta. Dhe nga mërët Allah gjithë në vana dhe asab dhe të nga mërës e rëzërë me kështu vanë. Allah në shpire për në ruar për kashë për e الشعور بالندم أعمل إيه في الدموع في السكوت والركوع نفسي في حضرتك أبقى مش متهم ربنا ربنا يا ولي النعم بستجير من الخجل والشعور